sikur se tha vëllai përpara, kaloi një vit. Është e vërtetë se koha kalon. Është e vërtetë se edhe ne ikim, por gëzimi jot është të arrim në fund bashkë me Zotin tonë Jezu Krisht në mbretërinë e tij qellore. Lavdi Zotit. E falenderojmë Zotin që shohim përsëri fytyrat tuaja. Disa i njohim dhe disa nuk ju njohim. Por edhe nëse nuk do të kemi rastin të njohemi më mirë këtu në këtë tokë, e dim se një ditë do të mblidhemi të gjithë në mbretërinë qellore. Vëllezërit nga Italia ju dërgojnë të falat e tyre. Sot flisja me vëlla Gjinën. Dhe thoshte se kudo që të shkoni, të gjithë vëllezërit që do të takoni, të jepni përshëndetjet tona. Ti përqafoni me dashurinë e Krishtit. Lavdi Zotit. E shikoja psalmin 91, lexoja që fëmijë i vogël lexoja. Është një siguri dhe një vend mbështetje për ne. Kur isha në moshën time adoleshente, thoja gjithmonë tek paragrafi 2. Un i them Zotit, ti je streha ime dhe kështjella ime, Perëndia im të cilit i besoj. Lavdi Perëndis. Sa herë që kemi një problem, një vështirësi në jetën tonë, kemi një vend strehe që është Zoti jonë. Dhe thot me poshtë, me siguri do të bijen mira në të majtë, qindra në të majtë dhe mira në të djathtë, por lavdi Zotit, sepse e dim kë kemi Zot. Shumë do të bijen në të djathtën dhe në të majtën tënde, por e keqja nuk ka për të të prekur. Lavdi Zotit. E falenderojmë Zotin. Jezu Krishti për para se të ngjitej në qiell, ishte bashkë me nxënësit. I këshilloj, i para përgaditi për ditët që do të vinin. Nuk ju tha se do të gjeni gëzim në këtë botë. Nuk ju tha se do të lëvatojnë në botë njerëzit. Por në të kundërt ju tha se do të keni shumë pikëllime në këtë botë. Dhimbje. Por thot më poshtë se do të dërgoj ngushëlluesin. Do të dërgoj diçka ose dikënd që do t'ju ledhatoj. Do t'ju dërgoj dikënd që do të jetë brenda jush dhe në ju dhe brenda jush, që është fryma e shenjtë. Dhe e lavdërojmë Zotin tonë sot, sepse është ai që na e dërgoj frymën e shenjtë. Na dha dhuntit në kishën e ti, na ndërtonë, sikur se tha vëlla Niko, që na flet brenda nesh. Nëse një vëlla ka nevoj, nëse një
lagjarion, një komshion ka problem, të shkosh ti thuash, ti flasësh, të përgatit për ditën pasuese, ai është Perëndia jon. Nuk na ka lënë të varfër, nuk na ka lënë jetim. Dhe ju them këto gjëra që të keni paqe brenda jush. Sepse un jam me ju. Un e mposhta botën, lavdi Zotit. Dhe duam që edhe ne të fitojmë bashkë me Jezu Krishtin. Sepse ai është qëllimi jon. Të jemi bashkë me të me Krishtin në përjetësi. Të jemi bashkë me ato që kemi besuar së bashku me ta. Dhe kemi dhënë të gjithë zemrën tonë tek ai. Doja të jepja një përshëndetje që është tek letra e parë e apostullit Pjetër në kapitullin e parë. Paragrafi 13 deri tek 16. Prandaj ngjeshni ijet e mendjes tuaj, rrini zgjuar dhe mbani shpresë të plot në hirin që do të vinë mbi ju në zbulesën e Jezu Krishtit. Si bitë bindur, mos ju përshtatni lakmive të mëparshme kur ishit në padijen tuaj. Por ashtu si është i shenjtë ai që ju thirri, të jeni edhe ju të shenjtë në të gjithë sjelljen tuaj, sepse shkruar jeni të shenjtë sepse unë jam i shenjtë. Këtë duhet të bëjmë, vëllezër dhe motra, që të gjendemi në atë drejtim që do të na çojë për në atë vend ku presim të shkojmë. Të qëndrojmë në këmbët e Jezu Krishtit. Bëhuni të shenjtë, sikur se unë jam i shenjtë. Duhet të jemi ose të ngjajmë atij. Të ndihmo të mundohemi në këtë jetë që të ngjajmë atij, të levizim drejt përsosmërisë. Nuk jemi të përsosur, por duam të vërtetën, duam përsosmërinë. Falenderojmë Zotin. Kjo është këshilla që bën apostulli Pjetër. Bëhuni të shenjtë, sepse unë jam i shenjtë, thot Perëndia. Lavdi Zotit. Zotit ju bekoj. Një gëzim i madh është që jam në mes jush. Falenderojmë Perëndin për lutjet tuaja dhe kërkojmë gjithmonë lutjet tuaja, sepse kemi nevojë për lutje, të na ndihmoj lutjet tuaja, sepse bota do ta shohë këtë. Do të shohë se jemi nxënës të Jezu Krishtit. Kur të duam njëri tjetrin, të ndihmojmë njëri tjetrin, Perëndia t'ju bekoj dhe t'ju japë forcë dhe të jetë me të gjithë ju. Amin.